Do të kalojmë tani pak tek një çështje që ka lidhje me sigurinë në rajon. Kemi një material, një lup, ja ku jemi. Jo, jo aksidentet. Të lutem, kalojmë tek Kosova dhe Bosnia, të përgatitem për luftë. Thirrja e ekspertit austriak të sigurisë. Ja ku jemi. Ja kur nis lufta, eksperti austriak i tregon muajin dhe planet e ekstremistëve. Paska afërçaku dhe këtë më? Tani ja ku kemi dhe Obrein, tani që thirrjet për trazira në Ballkan kanë qenë edhe ndërkombëtare, kjo është le të themi tashmë prej më shumë se 2 muajsh, duke u nisur edhe nga raporti nga dialogu midis Kosovës dhe Serbisë, po që rajoni është në një luftë hibride, shpeshherë është cilësuar si e tillë, por që bota është në një luftë patjetër, kemi tre fronte tashmë, Ukraina në njërën anë, lindja e mesme në anën tjetër, karta e Ballkanit, një faktor serb që po forcohet shumë në Bosnjë-Hercegovinë, në Malë të Zi, një ngjarje e mirë politike në Maqedoni që një kryeministër për herë të parë shqiptar, edhe pse për 20 ditë, si e shihni sigurinë në rajon? Është një siguri e brisht. Është situatë shumë e komplikuar. Unë do ta krahasoj dhe e kam thënë edhe një herë, e kam krahasuar me situatën e luftës në Ukrainë. Kur ishin paralajmërime të ngjashme, siç kurse dhe kemi, që do ta sulmojë Rusia Ukrainën, u dukte si utopi, si nuk do ndodhte. Pastaj thanë, jo, nuk do e sulmoj gjatë lojrave olimpike, po mbas lojrave olimpike, bëshin dhe baste, dukeshin parashikime, ndashin analistët, dhe njëta gjë, dhe në fakt ndodhi, ja ku jemi, në luft. Dhe kjo luft, pa e paguan çdo familje europiane, përfshirë dhe shqiptarët, sepse lufta është tek ajo buka e gojës, tek ekonomia, ke gazi, ke energjia, ke takset, ke pasiguria, ke mungesë stabilitetit, sepse investohet me miliona, miliona, miliona që shkojnë në Ukrainë. Dhe këto armë që do ishin më mirë të ishin për njerëzimin, për qytetërimin, të ishin për luftën ndaj kancerit, ndaj problemeve të cilat vuan njerëzimin, ndaj sëmundjes së sëmundjeve shëndetit mendor, të cilat janë sfida, ndaj problemeve të krizave ekonomike, ndaj shpërbërjes familjeve të europianëve për shkak të krizave të tjera. Emigracioni, mos ta harrojmë dhe këtë pjesën, dhe tani po vim tek një luftë e cila mbas Izraelit është shumë afër në zemrën e Europës, është më afër se kur në kuptimin fizik të kësaj gjëje, por shumë e komplikuar se çështja e Ukrainës, sepse këtu pastaj përfshihen ai që themi fuqi baroti, përfshihen shumë faktorë dhe këtu mbrapa kemi Shqipëria mund të pretendojë territoret e veta, bullgarët pretendojnë territoret e tyre. Këto pretendime, të cilët janë teorike, në prakticitet janë konflikte ndëretnike, të cilët kanë ndodhur her pas here. I kemi parë konfliktet në Maqedoni, konfliktet edhe lufta që patëm UÇK-n në nërmes serbët, provokimi i rënd që serbët bën, pavarësisht se e munduan në formën e protestave, djegjes flamujve, djegjes makinave, përpunë targave, pastaj pam grup të strukturuar, të organizuar, të mbështetur. Disa herë duke si loj fëmish, po Vučić thoshte e përqendroi ushtrin kufi, amerikanët thoshte mos guxoni, ushtru numri forcave të NATO-s, ushtru më shumë forca amerikane. Tani doli që një forcë e ushtrisë Kosovës, që ende nuk është bërë ushtri, që mendojnë të bëhet ushtri, u lejua të armatosësh. Patjetër Serbia po hedh shumë para për militarizim. Të larta, të cilët u shqetësua. Kosova po merr Jevlen. Atëherë gjitha këta, ky merr nga amerikanët, ata marrin nga rusët, janë futur në lojë kinezët. Kinezët janë akoma dhe më të rrezikshëm se këta. Kemi dhe Iranin. Kinezët kanë bërë disa investime shumë të djallëzuara. Për shembull, unë më shumë problem shoh Malin e Zi. Ata kanë investuar autostradën nga Podgorica në Nish, dhe kjo autostrad mbi 1 miliard disa euro i është dhënë me kusht që në pamundësi ata do ta kompensojnë me portin e Barit edhe me aeroportin e Podgoricës. Shikoj çfarë bën. Hedh ekonomi, kërkon të marr. Po investimi teoria e kinezëve, rruga e Fildisht është nuk është më konspirative, është realitet. Po investimi i Bashkimit Evropian Serbi. Por e pam dhe italianët që në Serbi po investojnë për makinat. Këte në sjellin ne emigrantët, në Rusi qenë për të bërë fjatin elektrika. Luft super fuqish. Pandën elektrike. Pra luft super fuqish. Eshtë luft e cila përveç sigurisht anës ekonomike, edhe armët anë ekonomike janë.
konfliktet hapen se do shiten armë. Është, unë e shoh më shumë luftë tregtare se sa një luftë në mifidhi luftë sikundër është ajo në Ukrainë dhe në lindjen e mesme. Nuk dua domethën ta ul tempin e bisedës, po unë nuk besoj fort domethën që do ketë një luftë në kuptimin e mirëfill të fjalës të armatosur. Dhe të gjitha lëvizjet janë bërë që po bëhen, ja i shoh më shumë tregtare. Domethën Amerika po shet armë ku ka pas mundësi të shes armë, që vend Kosovë. Rusia nga ana tjetër të njëjtën që, ashtu si kundër thatë ju me Kinën, domethënë që po mundohet të krijojë ekspansion, kështu që këto janë mënyra domethënë se si këta të mund të shesin ose të rënojnë ekonomikisht këto shtete të vogla që gjaj janë të rënuara sepse nuk janë shtete në embrionale, siç është Kosova apo edhe Mali i Zi. Kështu që nuk besoj domethënë që bota do ketë ndonjë interes për te çdo lloj konspiracioni që të ketë një luftë frontale Kosovë, Serbi, Bosnjë. Nuk e di, më ndoshta jam kam një lloj persona, qëse dy persona armatosen të dy me nga një pistolet, po themi persona. Po nuk është moment, jo pa e banalizuar problemin. Në moment që i shkrepin kokë, gjë e parë armën zero apo. Ja, dakor, po nuk ne nuk, këtu nuk po bëhet fjalë për dy persona, po për dhe për dy shtete. Shtrojnë një pyetje tjetër. Po turqit çfarë duan Ballkan? Edhe ata të njëjtën gjë që duan amerikanët. Kanë investuar në Serbi, kanë investuar në Serbi ato. Po atë si mund të investojnë turqit, italianët dhe Bashkimi Evropian në një vend ku ata mund të dinë domethënë që është fuçi baruti. Jo, si mund të çosh Telskan në Beograd? Janë geopolitika. E pra, kjo është geopolitika. Se nuk më për shembull, ne kemi një marrëveshje me Turqinë që e lejon Turqinë të vijë me drone deri në Adriatik apo jo. Po çdo turqi në Adriatik. Po ti mund të kesh Italinë. Nuk ka pretendime territoriale. Po Turqia është fuqi europiane, çdo Turqia që shkon Erdogani takon kreun e Izraelit dhe kreun e Amerikës. Pra, nuk kemi të bëjmë këtu me një shtet të pa. A shikon për sa të komplikuara janë bërë? Atëherë mos po ridimensionohet bota? Kjo po. Është një pyetje inteligjente që kemi jo vetëm ridimensionim, por e kemi rishikim të fuqive potenciale sepse është forcuar India. Korea e Veriut bën teste të vazhdueshme, kemi një lidhje të çuditshme, të nëndeshme, nganjëherë edhe të dukshme midis Rusisë dhe Koreas së Veriut. Ka një armatim dhe prova stërvitje të mëdha që amerikanët po bëjnë në Korenë e Jugut. Ka disa herë operacione të mëdha që janë të organizuara nga amerikanët për hapësirën ballkanike, një është bërë në Shqipëri apo dy janë bërë stërvitje të mëdha me armë me forca operacionale të ndryshme shpejt. Po të gjitha këto pse bëhen? Sepse me sa duket Zoti Softa ka një situatë shumë të komplikuar dhe një situatë e cila mund të prodhojë konflikt. Zoti Softa e mbani mend përpara se të ndodhte gjithë konflikti Banjska e më herët dialogu Kosov-Serbi e mbani mend u militarizua gjithë Ballkani Defender pra. Defender. Atë thash. Pra nuk ishte thjesht një parad. Jo, s'ishte parad. Ishte më tepër se kaq. Politika e shitit dhe thanë po vinë amerikanët se do arrestojnë filanin. Defender Maqedoni, Defender në Maltëzi, Defender në Kosovë, Defender në Shqipëri. Pra po lëviste diçka. Shumë po lëviste, madje po të lexojmë deklaratat her pas here të çuditshme të Trumpit, i cili thotë që nëse do të ketë një konflikt, amerikanët do të përfshihen me konfliktin e Rusisë me Evropën. Kjo po tregon që shikoj Amerikë Europianët po i thrasin mendes për të ndërtuar një ushtri tyre. Për ndërtuar një ushtri të përbashkët vetë europianët. Po, ndoshta edhe pa amerikanët. Po do të përzihemi po i fut në NATO. Është ngritur fort. Nuk do përzihemi po i fut në NATO. Në fund ka filluar të investojë shumë Gjermania dhe po bëhet ka rritur buxhetin e luftës dhe po bën investime të jashtëzakonshme në teknologji, që gjermanët u ndaluan dhe nuk u përfshin në armatime që nga i statusi që patën atëherë mbas bashkimit Gjermanive dhe frika që Gjermania mund të krijonte një potencial ushtrak.